Të gjitha këto më sjellin në vëmendje intervistën e Jeffrey Epsteinit me Steve Bannon. Steve Bannonin ju e dini që është ka përkrasit më të mëdhenj të Donald Trump. Dhe besoj miqtë e mi që jetojnë në Amerikë apo dhe ata që jetojnë në Britani apo në Europë e kanë dëgjuar këtë intervistë apo pjesërisht, në të cilën Steve Bannon i thot Jeffrey Epsteinit: a jeti djalli, qa janë këto që je bë, qa janë këto që bën, a mos vallë ti je djalli, apo je më i poshtër se sa djalli? A e dini çfarë i tha Jeffrey Epstein? Një pjesë e juaja mund ta di dhe mund ta shkruhet. I tha: unë nuk jam djalli, tha. Unë jam pasqyra. A dini ç'do të thotë unë jam pasqyra? Unë, tha, jam vetëm pasqyra tek e cila reflektonin vërtetësinë e moralit të tyre ndyrësirat dhe perverset të cilët kishin shkelur tek ishulli i Epsteinit. Këtu është reflektimi më i madh për ne, popull shqiptar. Sepse satanai Epstein tha, solli një bot kuptim që ka trondit planetin me këtë refleksion. Tha, unë nuk jam djalli, tha, unë jam pasqyra. A dini ç'do të thotë unë jam pasqyra? Ju shihni tek unë vetëm reflektimin e kësaj bote perverse të këtyre njerëzve pervers që drejtojnë planetin. Ndaj, Jeffrey Epstein, komandanti i satanait në botë, i jep gjithë botës dhe popullit shqiptar leksionin më të vyer në planet që është: ju nuk do të mund të udhhiqeni nga elita perverse në qoftë se nuk jeni vetë pervers. Sepse nëse nuk do të ishit pervers, do të ngriheshit në këmbë dhe nga pluhuri do të ngriheshit dhe do të refuzonit projektin satanik, perversual, incestual të pedofilisë botërore, dhe ata nuk do të guxojnë më të qëndrojnë në këmbë, por do të dorëzohen dhe do të shëmben përpara jush, ndryshe nga sekti i pedofilisë ndërkombëtare i cili vizitonte ishullin e Epsteinit dhe kërkonte mish të njohur fëmijësh dhe gosti sadizmi me fëmijë të vegjël dhe pedofili, por të reflektuar në këtë mënyrë Epsteini duke ndërtuar ishullin e satanait dhe lozhat e lumturisë pa kufi, ai silte në thelb, shfaqte lojën, genin, gjenetikën, formimin dhe epshet perverse të elitave të botës.